ndajlojnë katër pjestarë të ekuipazhjit të tragetit Gabriele i linjës Brindis i Vlorë, pas i dyshojnë për kontrabanë cigareshë. Pandeligo Lemi, kapiten, Petria Gaj, zëvëndës kapiten, Kutim Gjafërlari dhe Isa Frakula, antar të ekuipazhjit, u arestuan sot rethorës 16 nga policia e Vlorës. Administrata doganore e Italis ka sinjalizuar drejtorin e përgjishme të doganave se në datën 14 shkurt ishim blerë në brindezi 5.150 stega cigares, kruesisht Malboro të cilat ishë ngarkuar në tragedin e linjës brindezi vlorë. Si pas burimeve, vlera e malit ishte 50.000 euro dhe nuk ishte deklaruar në doganën e vlorës. Me këtë rast, strukturat e antikontrabandës zhvilluan sot në mjediset të tragetit Gabriele në portin e vlorës kontrol në përfundim të të cilit nuk është gjetur sasje e cigareve blerë në Itali organet e specializurat të administratës doganore, dretoria e timit dhe dretoria të kontrabandës, filluar në dhe arritën në konkluzionin që ka bideni në bashkëpunim me personelin tjetër ka konsumur elementet e veprës penale të kontrabandës me malrat që paguet aksis. Veprë kjo parashikur nga një 172 kodit penalit. Si pas për logaritjeve, shmangja doganore së bashku me penalitetet për katës e kap shifrën 14 milion lekë. Autoritetet doganore vendosën sekuestron preventive mi tragetin si mjetë që ka shërbyr për kontraband, ndërkohë që ndaj 4 pjestarat e ekupajgjit të tragetit, Prokuroria e Vlorus ka një suretimet.